على نور نور على نور. قل إن خير قل إن خير قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان. Ne kemi arritur tek kapitulli i cili flet për smundjen, dhe smundja ka karakter pastrus, ka karakterin e shpagimit, qefaret. Thot Imam Bukhariu në kapitullin numër 226, bab kafaratul merid, kapitulli i cili flet se kur Allahu e sprovon një njeri me një smundje, qoftë e smundje e momentit, qoftë smundje Allahu na rujt e pashërueshme, smundja e pastron besimtarin prej gjunahave dhe ja ngrit gradat e tij në ahiret nëse bën sabër. Imam Bukhariu këtu në këtë kapitull dhe sjell hadithin e parë që ne transmeton Ebu Saidi dhe Ebu Hurera radhiyallahu anhuma, pejgamberi alayhis salam thot: Ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shawka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Dëgjojni të ndërum vëllezër këtë hadith madhështor. Se çka hadith, çdo njëri prej neve, çdo njëri prej neve e ka një hisën këtë hadith. S'ka asnjë prej neve që smundet me pas një hisë të vogël këtë hadith. Thot pejgamberi alayhis salam: Çdo musliman të cilin e godet lodhja, a ka dikush prej neve që nuk lodhet ndonjëherë? Wala wasabin, smundja, wala hemmin, wala hezenin, brenga dhe mërzia, wala edhe nuk e godet ndonjë e keqe, wala gëmmin, ndonjë prokupim, që të shtetat pejgamberi, të shpejgamberi në apë një ilustrim shumë të thjeshtë, hatë shoka, thotë edhe një, edhe nëse ndodh mu therë me therë pahiri, donë me e këput një trandafil, e therësh pahiri, therësh, illa këfër Allahu biha khataja, thotë vetëm se Allahu e pastron prej gjunave të ti. Subhanallah. Apo eshe një vlazen islami jonë që shna edukon neve? Që ka kjo burë, këtë, këtë shpia jënë bokahar, pokojnë, ju ka hubë vullneti, s'kanë, a u dekë dikusha, jo, që ka u bo? O, e ka pilky komen në bredjali, po alhamdulillah, që ka me bo, mo, bo, ku gripu, orzu, kalut me top, e ka thuj komen, alhamdulillah, inshallah e kalume, kalon, me anis me vajtu, po që ka kemi vajtu, që ka kemi bo, na nuk kemi qafira, qafirat jonë pasabër, muslimoni bën sabër, pejgamberi a.s. thot, me në sabër a dhafar, kush bën sabër, fiton, kush bën sabër, në fund, triumfon, lodhësh. A ke pa do njerëz, jonë të mësumë, subhanallah, islami këtë mentalitet nuk e pranën, do njerëz e kanë mentalitetin shumë që ditë shumë, vetëm ankohën, vallaj më barova, o zëtë, o marovane, o kur s'kesh i knaqëm, o presin fali zoti, veç t'i punu, ja. Tomam, për kënë përpunon zëtëni? Më konë që përpunon këj për umetin islam? Për kënë i ka punon ti? Për kënë përpunon? Po, që shfar hoqë, shfar pyti hoqë, kja pa lidhje. Po, jo mirë, ti e t'ju anë ku? Për kënë përpunon ti? Po, për gru hoqë dhe për fmi? Po, nëse ti s'punon për fmi të dua, kush i ja ka me punu për fmi të dua? Kush ka me punu për fmi të dua? Ha, të më thonë, islami, qësh në edukon? Islami në edukon. Cila sadak e ka shpërblimin më të madhin të Allahu? Pyetje po bëj. Ai i cili shpenzon për familjen e tij, shpërblimin më të madhin të Allahu e ka ai që shpenzon për gruan e familjen e tij. Kjo fitok, apo shini çfarë edukatën e hap Islami? Ti edhe e mban familjen, edhe i rrit ata, edhe ju ofron kushtet e jetës dhe nevojat që i kanë, po edhe merr shpërblim të Allahu të barë këvëtara. E ki më lodhë vëllaj, pa më lodhë zba. Imam Ahmedi i shtrim në shtratin e vdekis në momentet e fundit vdekis. Po vjen një talebe
një nxënës Imam Ahmedit. Imam Ahmedi ka pas eksperiencë që është zakonshme. 1 milion njerëz ja kanë falë gjenazën në Bagdad. Para sa shekujve, para fërsisht kush e din? 12 shekuj. Para 12 shekujve. Imam Ahmedi, 1 milion njerëz mu mbledh Bagdadin atë kohë. Sot mu mbledh në Stambol 1 milion njerëz, nuk ka problem se Stamboli ka 20 milion banor. Permanent. Po para 1200 viteve, 1 milion njerëz ja kanë falë gjenazën Imam Ahmedit. A dini pse? Se Allahu Dhul Gjelal e ka ngrit kur ka qenë puna e sprovës Kur'anit. A është Kur'ani kelamullah, fjallë Allahot, a është i krijum? Edhe kanë nejtë në burge, e kanë re, e kanë maltretu, kanë dejtë dhe i ka qëndru besnik mësimeve të shkollës ehlu sunnet i wal gjema. Allahu e ka ngrit Imam Ahmedin. Edhe e ka bo simbol të islamit. Sa që në kone Imam Ahmedit kanë thonën e maja, kush e shani Imam Ahmedin nuk o musliman. O bo simbol i islamit. O arë një talebe i ti i shtrim në shtratin e vdekes, i ka thonë, hoqë, o imam, në cilën pjesë tjetës e ki gjetë jetën matë qetën? Kur je konë rahat matë shumë të ndënja? Po do me e pëshpirtë, dhe pak minuta pe e pëshpirtë. Po kesh imam Mahamedi dhe po i thotë, po njën kesh për ty. Nuk ka rahati në dunja. Rahatin kime e shiju në momentin e parë kur kime e bu hapin e parë në gjennet. Qëpër e i rahat? Allahu Akbar. Qëka e nëzit kjo muslimonin? Qëka determinon kjo në brendin time dhe të tonën? Kjo determinon se në dunja zbon mu dërzu. Të lashe ka, plët të lashe, ama përbal të lashe. Bismillah. Allahu Akbar. Bismillah, bismillah. Ska mu dërzu? Rahati ku ka? Në gjennet i shabë. Këtu ka punë, këtu ka angazhim, këtu ka gjihad, ka gjihad. Gjihad në kuptimin e përgjithshëm fjalës, që të më thonë gjihad, angazhim. Pejgamberi alayhissalam, kur u kthej ke pej betejave, ish kry beteja, kish përfundu beteja, pejgamberi thëjke, u kthym prej gjihadit vogël, e tash po e fillojmë gjihadin e madhë. Cili është e gjihadi madhë? Lufta me nefsin, me kojtjen, me lakmin, me egon, lufta me dunjan, lufta me telashet, me grun, me thmit, me kojshin, me nanën, me babën, me vlanë, me matrën, telashet. Kur rahatia? Gjennet. Për ato, shiqeni këtë hadith madhështor, nëse muslimoni lodhët, e ka pësmundja, ka mërzi, shqetësime, brenga, preokupime, edhe nëse makar theret pahiri, bon sabër, e ka shpërblimin të Allahu të baraka wa të ala. Dhe gjojni këtë transmitim tjetër të cilin transmiton Saidi, thët isha me Selmanin, Selman el Farisi, thët dhe shkum me vizitu një njerit smut, thët kërhini Selman el Farisi, radi Allah anhu, pejgamberi për Selmanin, qka ka thonë, kush e dinë? Selmanu minna, Selmonio pejneve, se Selmonio kënë persian. Dhe ju e dini në për qëfar rukëtimit mundin pëshëm ka kalu Selmoni deri sa e ka pranu fejnë islame. Ja Rabbi, qka ka hek është kreti? Qka ka hek për me pranu, për mu taku me kënë? Me Muhammedin a.s. Edhe i ka pas tri prova me i testu, o është këj pejgamberi i vërtetë. Pejgamberi për mësmundi i huj edhe ja bëngji Selmoni edhe pësokon për i përsis, i ka thonë Selmanu minna, Selmonu për familjes teme, me afru. Këso konë pejgamberi alisam njëri i but, njëri me pletë malëngjim, njëri i afërt, njëri që ka dit me i afru njërzit. Kër kanë hi me pa këtë smutë Selmoni, i ka thonë epshir, i ka thonë mishde. Nëse tash të na këto sende, të na populli jonë të pa informum, se kër shkon edhe i thush dikuj mishde, që jo smutë edhe ta të kanë dalë meta. Ti paske pas që e fjo më smune, apo mërvesh, se jo njerëzit i njëranta, nuk e din që smundja nëse bën sabër o pastrim për i gjinave. I ka thonë myshde, këtë pas ka kapë kjo smundje, bele, sfropi Allahot, po myshde. Pse? Thë inna marada l'mu'mini, je gjaluhu Allahu lehu kefara. Thëtë se besimtari, kur smuhet, Allahu smundjën e ti e bën shpagim, pastrim. Wa inna marada l'fajri kelbeiri. Thëtë nërsa, ai qafiri, ose ai që nuk o musliman e nuk bën sabër, thot ai kur smut, o sikur, thot sikur se një deve.
e lidhe devën, e lëshove devën, ajo s'merr vesh. O merr vesh devja ose kali ose lopa ose pardon për juve. Kur e lidh i zoti lopës lopën, ajo lopa çashtoren. Elshon, et demek nuk duash ti me leju veten më kon si shtaz. Kapi smundja dhe të lëshej smundja. Jo, më ka kapi smundja sprova, po ndu me bosaber për Allahun dhe du me shpresu shpërblimin. Kur më lëshën smundja, une e di që inshallah ka qenë pastrim prej gjunave. A smundja edhe të kapi dhe të lëshën, si muslimonin, si jo muslimonin. Po enta dhe esenca është, në fund mës medal dytë njësej. Po besimtari gjithë një medal fitimtar, inshallahu ta'ala. Hadithi i radhës, thot pejgamberi sa në hadithin e buhrejrës, la jazalu l-bela'u bil mu'mini wa mu'mina fi gjesedi wa ahlihi wa malihi hatta jelqallah azze wa gjell wa ma alejhi khati'a. Dhe gjeni këtë hadithin tjetër të buhrejrës, thot pejgamberi a.s. nuk ndodh me pas një bela, një fatkeci, një problem, një telashe, besimtari ose besimtarja në trupin e ti, në familin e ti, në pasurin e ti, thët, deri sa, kë, kur takot me Allahun, e takon Allahun se ka asë një gjuna. Ka njëra Allahu Dhul Gjelal, dikon e qëtë mbele për me pastru në dynja, që ti kur takosh me Allahun Dhul Gjelal, mu taku me Allahun Subhanu wa Ta'ala, po asë një gjuna. Allahu dhënë me të pastru. Dikon Allahu Dhul Gjelal, dënë me ingrit gradët e ti, si kur dëgjeni këtë hadith tjetër, këj hadith o madhështorë, vëzër, me të vërtet, është një hadith që, dy hadithën, fakt, du mi përmend, dyja të janë hadithet vërteta, i konfirmonë edhe Sheikh Albani si sahih, hadithi i parë, thëtë pejgamberi al-Islam, jeddu ahlul afia jomel qiyameti hina juqta ahlul belai thawab, lau anna gjuluduhum kanat kuridat fit dunja bil meqarid. Kjo është hadith madhështor. Thët njësër, në ditën e kiametit, ata që jënë konë me shëndet, që Allah ju ka e për shëndet, shëndet jo pasuri shumë e madhe. O dhurat, pe i dhurat e më të mëdhaja që Allahu e jaja për robit o shëndeti. Thët ata që kanë pasë shëndet në dunja, kur dalin në ditën e kiametit, kur e shohin qëfar shpërblimi Allahu ju jep atyne që kanë pasë bela në dunja, ata kanë me shpresu, sikur lëkura jon nuk nuk ka shpu me gjilpon. Kur e shohin qëfar shpërblimit madhë Allahu ju jep atyne që kanë pasë bela në dunja, ata kanë me endru. Kjo është e pamundshme, po endrojnë, kur jena kun në dunja, marë me bambas shpu lëkurën me gjilpon, mos ka dhimt më të madhe, kisha me e bo kabul, kisha me duru, për me marë shpërblimin në khiret. Qëfar shpërblimit madhë marin ata që kanë telasha dhe bela. Hadithi i dytë, thëtë pejgamberi al-Islam, innel abde idha sëbëkat lehu min Allahi menzile, lem jeblugha bi amelihi, ibtelahu Allahu fi gjesedihi, au fi malihi, au fi waledihi, thumme sabbarahu ala dhalika, hatta jublighahu l-menzile, alleti sëbëkat lehu min Allahi ta'ala. Dhe gjaj këtë hadith. Thëtë nëse një rabë, që Allahu këti ja ka caktu një gradë në gjennet, po kjo nuk mundet me mbri këtë gradë gjennetit me punët e tia. Ska bo shumë namaz, në gjinim, i badet. Po Allahu ja ka caktu këtë gradë. E qësh ka marrë këtë grada? Dhe gjësh ka thotë pejgamberi sa. Hëtë Allahu e sprovën këto. Ose në trupin e ti, ose në familin e ti, ose në pasurin e ti, deri sa kjo e mbrin gradën që Allahu ja ka bo, kader. Subhanallah. Qatat, thumme sabbarahu ala dhalik, jo vetëm që Allahu e ka shpërvu, po Allahu ja, Allahu ja bënd të mundshme edhe më ubo sabërli, edhe më ubo sabërli, se me sabër vlazën, kushtë të sabëri, nuk ki sabër të hup shpërblimi. Ka hi njoni prej talebeve, valni, ka hi një hoqë i madhë, të një hoqë tjetër, se më kujtojnë emrat tani për momentin, e ky hoqëa o konë në sahat dekes në dyshek, edhe po gjimën, po rënkan, pe dhimbjeve dhe vujtjeve të smundjes, këj hoxha o ardhë me bozjarët, paradekes, i ka thonë, o robi Allahot, frigoju Allahot, se mos po i regjistrojnë me lachet edhe këto rënkime, po gjimën, e mos kime jebë gjeva para Allah, subhanallah,
Të rëdhën, kjo është kriteri fuqishëm, që vetëm njerëzit që janë shumë të devatëshëm, dhe bjen një grip mbarova, idhënohet me gjematin, qka ki Ibrahim filan haqi? Haqi bab, qka ki? Ja, si shet ju muslimën të mirë, qka ki Ibrahim haqi? Jo më kohën smut, kërë kërë së armen po, asë ti hanë si armen po, hajri shë Allah për haqi qka pote, pa i mëra një grip, pa, një grip të karo, subhanallah, për një grip, ha? Mirë është me shku me vizitu vlamën edhe kërë i bjen një grip, mirë po, ajo që ka unë po du me nëzirë prej haditheve, është që ne nuk duhet do të dorëzohemi, nuk duhet të pomi, kujtojni Ejubi a.s. Sa ka hek Ejubi a.s. Edhe i ka thonë gruja, ti e pejgamberi Allahut, Allahut i pranon duat, bën dua Allah me ta kthy shnetën. Ka thonë po vjen marë, Allah i 40 vjeta, 50 vjetë në ka e për shnet, e që 7 vjetë jëmë me smundje, s'pomuj me bo, po vjen marë për Allahut. Abdullah ibn Omeri radiallahu kër i ka hupë syt, i ka hupë syt, ka nërë njerëzit me jeb gajret apo mërzitesh, ha i ka kesh, ka thonë, duhet mu mërzit kër i humë syt e zemrës, e t'hup imoni, alhamdulillah syt e zemrës, me imoni kanë, pëse mu kanë hupë syt, alhamdulillah, sabër. A dini pëse i ka hupë syt Abdullah ibn Omeri, aqë shumë ka marë avdes, kur ka marë avdes, o kun, o frigu, apelon ftyren mirë, e ka shti ujin me enda në sy. Kjo është një ngarkes e pa nevojshme, po nga devotshmëria që e ka pas. Abdullah ibn Omeri ka qenë aqë sunnetli i fort, aqë shumë e ka ndjekë sunnetin e Muhammedit a.s. Ka thonë, unë i di krit vendet, pardon për juve, edhe ku o ndalë pejgamberi kërë konë në ultime ka kry nevojnë e vogël, në ato vende më shku me kry nevojnë e vogël. Jo pësë është obligim, po nga dëshira dhe nga përkushtimi i ti i pashoq në pasimin e Muhammedit a.s. Që ka ndodhë me nesët? Neve nuk e kemi yrnek edhe shëmbëltyr Muhammedin a.s. Allahu na falë që a Rabbi. Allahu në faltë, e në veçan ti kisha dasht prej kësaj gjamije dëbekume me bo një thirje për disa kolegë dhe hoxalar të nderu me shok të mi, ti frigohen Allahot e leta din qëfar rëndësijet ma dhe ka me ndjek hapat e Resulullahit a.s. mësimit e ti e me pasu sunnetin e mos mu vërbu e mu djauzu e me ndjek rrugt e gabume. Nëse këna me inat, me kërkon. Mirë po, ne duhet me i dasht ata që e dojnë Allahun dhe pejgamberin dhe të vërtetin, dhe duhet me i urejt ata që jënë larkë pëse i kërë për kësaj rrugë. Vallahi nesër në ditën e kiametit vlazen, këna mu afru të haudi. Qëka është haudi? Kush e din? Burimi. A i cili pin vetëm një herë prej haudit, prej burimit pejgamberit, kur etja nuk e kapë, edhe më ledhe njerëzit. Sikur neve kur na kap etja e shkojmë te një burim, jemi dalë mbjeshk. Edhe vinë do njerëz. Me leqët ju thojnë aty ne, larg ju, larg, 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 ikri. Pejgamberi a.s. thot, këta jo një meti jem, thot, nuk e din ti këta që ka kanë bo kur je dekë mbas teje. Pejgamberi a.s. pas ta ingritet, dhe ju thot, suhkan lekum, suhkan lekum. Lërkë prej meje, marë ju koftë bre. Ma pas këtë ndru fejnë teme. E keni ndru sënetin teme. E keni bishtu fejnë. Allah, Allah. I delë për balë hadithit pejgamberit. La, ilah, Allah në arrujt i arabë. O zëtë në mbroj për zjarët gjëhenemit. Hoxha, i delë për balë hadithit pejgamberit. I delë për balë fjales pejgamberit. Dhe shkën është një bilisi për i natë me bëndryshe. La, haule, vala, kuat. O zëtë drejtana, ja rabbi. O zëtë drejtana, ja rabbi. Ja Allah, me shkën fjallën e pejgamberit, a.s. O një njerit e Ebu Hanifja, rahimahullah, dhe i ka thonë, cilio me shebit, o imam Ebu Hanifes, cilio me shebit, ka thonë, me shebje, më fjalla pejgamberit, a.s. Edhe më fjallë të shokve të pejgamberit, kur fjalla jeme, vjen kundërshtim me fjallën e pejgamberit, me shebje, më fjalla, i dhe sahel hadithu, fa hua me dhebi, hadithi i vërtet, fjalla e vërtet e pejgamberit, o me shebje jeme, Ebu Hanifja, ka një njeri të imam Shafi e rahimahullah, i ka thonë, cilion me shebit, o imam Shafi,
ka thonë kur fjala jeme vjen në kundërshtim me fjalën e Resulullahit, merrni fjalën teme, bëneni duçë dhe gjujini për zidi. Me dal hoxha, me mend të kry, pakon budal, pakon i qmendur, edhe me e kundërshtu Muhammedin a.s. E mi u bo dëshmën fjalëve të Resulullahit a.s. O zëtë runa, mës më bo imomi jon iblisi, ja Rabbi. O zëtë runa, mës tjetë imomi jon iblisi, ose mës tjetë imomi jon epshi. Ose iblisi, ose epshi, ose gjehli ignoranca, ose inati, Allahu na rujt, ja Rabbi. E inati kur pështilet edhe kur përzijet me mendje mallësi, atëra puna është shumë keq. Se bëhet njëri krejt iblis. Se inati edhe mendje mallësia, shejtanin nuk e kanë leju me i ra sejtë dhe respekti. Adep, edhe inat, edhe qibër. Allahu na rujt dhe na pastroft, ja Rabbi, për kënaqësi të metave. الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان وأجل صحب الرسل صحب محمد